Ndërkaj cana në fjalën e tij ka vlerësuar rolin e Baldizën në historinë e Shqipërisë. Historia herët ose vonë u shpreh futbollisti kombëtares, do t'i jap Baldizëve vendin që meritojnë. Njerëz që kanë luftuar në rrethën e ballit kombëtar që për mendimin tim janë ata eroj të vërtet të këtë, si mund ta quaj jo epope, por që është shënuar për mua një legjendë dhe sigurisht dua t'i përshëndes përzemërsisht dhe nëse deri tani historia nuk ja ka njohur ballit meritën e tij, jam i sigurt që në të ardhmen do ta rigjen vendin e tij të duhur në historinë e vendit tonë. Në krahun e tij të majtë Cana ka një tatuazh në të cilin është vizatuar shqiponja dy krenare dhe mbi të shkruhet fjala Ballist.